Mlejoni dhe pranoni përshëndetit e mija, përshëndetin e banorëve të xhenetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa e përket kësaj motrës, e cila është e sprovuar me një smundje që ka të bëjë me sihrin, elus Allahun dhul xhelal që t'ja lehtësoj dhe ta shëroj nga kjo smundje këtë motër tonën dhe gjithë ata të cilët kanë sprova. Nuk ka dyshim se sihri apo magjia është hak, është e vërtetë. Allahu te baraka wa taala na flet në Kur'anin famlar, po ashtu edhe pejgamberi alayhis salam me shumë porosi profetike na tregon dhe na orienton se si duhet të qasemi kësaj belaje dhe kësaj sprove në momente kur ndëkënd Allahu xhalla wa ala e sprovon. Sa i përket sihrit, s'ka dyshim se sihri apo magjia është një prej gjunave të mëdha, është një prej mëkateve të mëdha, të cilat mëkate i ka radhitur edhe Imamu Dhehebi në librin e tij të njohur Mëkatet e Mëdha, dhe argumentet që faktojnë dhe dëshmojnë se sihri është prej mëkateve të mëdha janë argumente prej Kur'anit famlar, prej Sunetit pejgamberit alayhis salam, dhe për këtë ka edhe konsenzus ijma në mesin e mbar dietarëve të ummetit islam. Allahu te baraka wa taala në kapitullin Bakara tregon se ata të cilët merren me sihrin, qoft ata të cilët u amësojnë të tjerëve, apo ata të cilët e ushtrojnë sihrin me qëllim që t'i dëmtojnë dhe t'i bëjnë zarar të tjerëve, ata kanë bë kufër, sikur Allahu xhalla u ala në surën Bekare e përshkruan rastin në kohën e Sulejmanit alayhis salam në Babil. Kanë qenë Haruti dhe Maruti të cilët u kanë mësuar sihrin të tjerëve, dhe Allahu te baraka ve teala tregon se ky është një veprim i cili shpije në kufër, dhe ata nuk kanë mundësi të bëjnë askujt dëm pa lejen e Allahut subhanahu wa taala, wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idhnillah. Sikur thot Allah azza wa jall, ata nuk mund të shkaktojnë dëm dhe zarar askujt pa lejen e Allahut dhul jilal. Sigurisht se nëse një njeri është isprovuar dhe është i goditur nga sihri, atëherë Allahu te baraka wa taala na ka sjell edhe format se si ne duhet të ti qasem dhe të kërkojmë shërimin prej Allahu Dhul Gjilal, dhe forma e time është që të shërohemi në përmjet Kur'anit famlart dhe në përmjet lutjeve të pejgamberit alayhis salam dhe atyre gjërave shkruse të cilave gjëra u ka dhënë legitimitet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kërkohet që të bëhet rukje, dhe rukja është një proces që nënkupton leximin e Kur'anit dhe leximin e lutjeve të pejgamberit alayhis salatu wasallam. Dhe këtë duhet ta bëj ai i cili ka dije dhe ka marifet në këtë çështje. Mundet njeriu edhe t'i bëj rukje vetvetes së tij nëse është i dishëm për këtë gjë. Rukja mund të bëhet me gjitha ajetet dhe pjesët e Kuranit, sigurisht disa prej ajeteve janë më efektive, sikurse leximi i surës Bakara, thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, në atë shtëpi ku lexohet surja Bakara nuk ka mundësi shejtani me hyj 3 ditë në atë shtëpi. Pastaj brenda surës Bakara ka ajete të fuqishme, sikur vjen fjala ajeti i kursis, apo si ko është njohër në popull, duaja e të spive, që është ajeti më madhështor në Kur'anin famlart, pastaj ajetet e fundit të surës Bakare, pastaj ajetet e caktuara, pastaj feleki, nasi, kulhu vallahu, elhami, fatiha, pastaj ajetet e caktuara prej surës Safat, pastaj surja Gjin, pastaj surja Kaf, pastaj surja Ar-Rahman, dhe ajete prej surës Kasas, ku Allahu te baraka wa taala tregon debatin dhe sfidën që ka pasur Musa alayhis salam me sahirat, me magjistarët e Firaunit dhe gjëra të ngjashme. Nuk mjafton vetëm duaja, mirë po duhet edhe të qasemi rukjes, dhe unë porositi që për këtë problem dhe për këtë sprovë të drejtohemi vëllezërve dhe atyre hoxhallarëve që janë të njohur dhe kanë legitimitetin dhe merren me rukje konform Kur'anit dhe Sunnetit. Edhe një herë përfund lus Allahu dhul xhelal që të gjithë ata të cilët kanë këtë sprovë Allahu t'u lehtësoj dhe t'i shëroj të gjithë ata edhe motrën tonë inkas inshallah taala. Wallahu alam. Assalamu alaikum, përshëndetje, kush paraqitet? Assalamu alaikum, ju motrën vazhdon. Po, cilan shpytja juaj për hoxhën? E kam një pyetje për hoxhën. Ja, kom njësë më folë sërishta. Po? Po, diçka me koncentrim, s'ko kam, s'ko më koncentru në namaz. Po, pyetje tjetër a ke? Po, edhe duft, s'ko më jetë eksoj shumë. Po, më të rëndëruar, kemi pyetjet e qarta, inshallah hoxha do të përgjigjet. Faleminderit për telefonat. Aleikum salam. Aleikum salam. Sa e përket pyetjes së koncentrimit në namaz,
Po filloj prej asaj pyetjes dytë, pastaj pyetjen e parë dëshiroj të qasem një kohë pak më të gjatë. Sa i përket asaj se ke problem me leximin e lutjeve të caktuara që janë pjesë namazit, namazi është prej shtyllave të islamit dhe do të bëjmë përpjekje që ti mësojmë të gjitha ato të cilat janë të domosdoshme, sikur se leximi i Fatihas, surët, mirë është besimtari me pas një fond të pasur të sureve, edhe pse të domosdoshme dhe të mjaftushme janë surja Kauthar, inna atajna, kul huallahu, ikhlasi, feleki, nasi, mirë po besimtari sa ma shumë e pasuron fondin e ti të sureve, nga Kurani famlart, ajo është më e mirë. Pastaj, mësimi i ettehijatit, i salavateve dhe lutjeve në përgjithësi. Duhet të bëjmë përpjekje, të mësojmë këto për arsye se ne me namazin takohemi 5 herë në ditë. Dhe namazi është diçka esenciale për jetën tonë, për shpëtimin tonë këtë botë dhe në botën tjetër. Ndërsa sa i përket koncentrimit namaz, e që në terminologjin islame njihet el-khushu'u fis-salah, frik respekti, koncentrimi në namaz, nuk ka dyshim se koncentrimi dhe frik respekti në namaz është shpirti i namazit. Allahu të baraka wa ta'ala në kaptinën el mu'minun thot, kad aflaha el mu'minun el ladhina hum fi salatihim khashi'un, ka arritur shpëtimi besimtarve, besimtarët kanë arrit të shpëtojnë, tani Allahu Dhul Gjelal, kur fillon me i numru atributet se për çfarë kanë shpëtuar besimtarët, thot atributi i parë e tyre është alladhina hum fi salatihim khashi'un, kanë shpëtuar për arsye se në namazin e tyre janë të koncentruar, namazin e tyre e kryjnë me frik respekt. Nuk ka dyshim se frik respekti apo koncentrimi apo khushuja në namaz, edhe njëre po e përsëriti, është shpirti i namazit. Zatën, ne nëse dëshirojmë që t'i shohim praktikisht efektet tona praktike në jetën tonë të përditshme të namazit, atëherë duhet gjithsesi të përkujdesemi për frik respektin dhe koncentrimin në namaz. Përndryshe, atëherë namazi nuk do t'i dhuron ato efektet e veta pozitive dhe ndikimin e ti në jetën e besimtarit. Kur jemi tek namazi, Allahu te baraka wa taala për namazin dhe efektet e tij të jashtëzakonshme thot: "Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar." Namazi ndalon dhe pengon prej gjitha veprimeve të këqija dhe amorale dhe prej fjalëve të këqija. Nëse një njeri praktikisht e fal namazin dhe nuk e sheh kët efekt praktik të namazit gjatë jetës së tij, në veprimet e tij, në sjelljet e tij, në fjalët e tij, në reagimet e tij, atëherë ky njeri duhet urgjentisht ta korrigjojë namazin e tij se nuk është në rregull diçka me namazin e tij. Përndryshe, është e pakuptim që një njeri në të njëjtën kohë të fal namaz dhe të mos i ketë sjelljet, fjalët dhe veprimet e tij korrekte. Për ato, pejgamberi alayhisalatu wassalam kur është lodhur nga mundimet e jetës në këtë botë, nga sfidat e jetës dhe dinamikës e kësaj bote, ka kërku për Bilalit që të thret namazin dhe të hin namaz me qëllim që ajtë relaksohet namaz. Dhe është një orë thënja e ti, e rihna bis salati ja Bilal, na relaksa dhe na bëtë ndihemi mirë në namaz o Bilal. Andaj, koncentrimi dhe frik respektin në namaz është një prej kushteve shumë të rëndësishme të namazit, për arsye se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e vërtet, dikujt Allahu ja pranon namazin në plotni, dikujt ja pranon vetëm gjysmën e namazit, dikujt i pranohet një e katërta, një e treta, një e pesta, një e gjashta, e katë atill Allahu na rujt që namazi u kthehet për fytyrë, të tillët e bojnë namazin sa për sy e faqe. Dhe ju dëgjues të nderuar të radiopendimit, me këtë po e përfundoj, e dini se pejgamberi alaihissalam ka thënë: hajni më i keqi është ai i cili e vjedh namazin. Allahu na rujt dhe na mundsof që ta kryjm namazin me përkushtim dhe me frik respekt e me koncentrim, ashtu si i ka hije namazlive të vërtet inshallah taala, wallahu alam. Vazhdojmë me telefonatën tjetër. Asalamu alaykum, përshëndetje, kush paraqitet? Aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Nejmedin nga Holanda. Përshëndetje nderuar vëllai, cila është pyetja juaj për hoxhën e nderuar Enes Gogën?
Pikëspari e këtë përshëndes hoqën e ndëruar dhe të respektuar Enes Gogën, elhamdulillah, ju dha rasti edhe ti të paracitet në Arabi Pendim. Inshallah në do tjetë edhe rasti i fundit. Ndoshtë e hoqën më njefë, ndoshtë e ka haruar e kam vizituar para 3-4 vjetëve, kam qenë derin prej. Prej Tetovës. Prej Tetovës. Pas taj mi dërgove disa materiale, mi dërgove këtu në Holland, jam shumë i njohër hoqën e ndëruar. Allah të ndëroftë. Si e hoqë, e familjen si e ki? Mirë falemderis, a e një mirë, ju se keni familjen? Elhamdillah, ka dhe shallah e mirë hoqë, mirë. Allahu ju nderoft e ju dash gjithat mirat në dunja në akhirat. Amin, amin, amin. Me të vërtet, shumë materialet buke që mi dërzohu, po elhamdillah në dëgjëm edhe jo vetë në radio pëndim, o dhe radio tjera në dëgjëm shumë. Një ndër luftët e kadesi që e shpjegon atë rast shumë bukur dhe shumë mirë, sa i përket ati farë Gjurgji, i cili pas e bëhët musliman. Mirë po, në atë farë shpjegimin tëndë, nuk e kam materialin dherin fund. A ka pak mundësi hua që ati me nësë qëru, se e tregon shumë bukur thua, është një ngjarje shumë e mirë kër bëhët muslimanaj. Po pare se më musliman, po atë ndodhe diqka. A bën me nësë qëru se si shkoj a i ngjarje, nëse ka mundësi, nëse së mërë kohë shumë. Zotë ju ndëroft, unë do të bëj përpjekje të ndryqaj pakës betejën e kadisijës, e cila është një prej betejave më madhështore në islam, mirë po ju kërkoj ndjesë juve vlojnë ndëruar në zmedin dhe gjithë dëgjuzve të radiopendimit për arsyse që thëm të drejten, nuk i kam informatat të freskta për momentin, për arsyse atë ligjerat e kemi mbajtur dikon vitin 2003 ose 2004 dhe ka kohë e gjatë që ka kalu, me gjitha të beteja e kadisijës ka qenë një sfidë shumë e madhe, ku muslimanet janë balafaqu drejt për drejt me ushtrit e mbeturat e perandorisë romake, dhe beteja e kadisijës e cila ka ndodhur në periudhën e kohën e Omerit radiallahu anhu, konsiderohet një prej fitoreve më madhështore, që muslimanet e kanë korë, muslimanet janë balafaquar me sfida dhe momentet e vështira, për herë të parë janë balafaqu edhe me ushtrin e elefantve, se nuk ishin pas rastin më herët me utaku dhe me pa krijesa kaq të mëdha, dhe ka qenë me të vërtet një qëndrim stoik i muslimanve dhe i besimtarve, e në mesin atyre dhe shumë sahabive që kanë qëndru stoikisht në këtë betejë të madhe, dhe kjo ka qenë një prej fitoreve që e kanë ndryshu nga aspekti pozitiv shumë pozicionin e muslimanve dhe forcën e muslimanve, dhe është i njohur edhe rasti i atij Gjorgjit i cili është bë musliman, edhe pse ai ka rezervu dhe ka kultivu në zemrën e tij një urrejtje të madhe për islamin dhe muslimanët dhe i ka bërë çeder muslimanve, mirë po ndonjëherë Allahu te baraka ve teala ata njerëz që kanë xhair në zemrat e tyre don me i udhëzu, dhe ne kemi të njohur edhe lutjen e pejgamberit alayhiselam, ku pejgamberi e ka lutur Allahun që Allahu më e forcu fen islame me njonin pe dy Omerave, Omerin ibn Dhbirin e Khattabit radiallahu anhu, dhe Omeri ka qenë fjala për Ebu Gjehlin, mirë po pejgamberi ka pas dëshirë që tjetë Omeri i biri Khattabit ai që do ta pranon islamin, dhe Allahu ja ka pranu doan pejgamberit alayhiselam. Dhe ne e dim se me pranimin e islamit nga ana Omerit, qfar force dhe përkrahje dhe suporti i është dhën islamit dhe muslimanve, u është rritur krenaria muslimanve, ashtu ka ndodhë dhe me Gjorgjin i cili ka pranu islamin, dhe i cili pastaj tër energjin e ti pozitive e ka drejtu në shërbim të islamit dhe të muslimanve. Unë kisha porositur të gjithë dëgjuesit e radio pendimit, ata që kanë mundësi me kërku dhe me e gjithë librin i cili flet për jetën e Omerit radiallahu anhu, autor i këti libri është Dr. Ali Sallabi, një libër jashtëzakonshëm, dhe me lexu jetën dhe biografin e Omerit, dhe aty në mënyrë shumë të detajuar flitet për betejën e madhe të Kadisijës. Allahu na mëson që të jemi shërbëtorë të islamit, Allahu na nderoft në dunja dhe në ahiret me islamin, wallahu alam. Vllai ndërum, ndëgjove përgjigjen, inshallah ke qenë i kënaqur. Allah të shpërblet për telefonatën. Shumë i kënaqur me ti vllai, Allah të shpërblet në mundësinë që bën, edhe inshallah e lutem Allahun që hoxha i nderuar Enes Goga jo për sfond të herë me qenë, po më shpesh në radio pendim. Jo, këtë dert hiqet nga tash. Vllai ndërum. Do të jetë edhe hera të tjera inshallah. Allahu është problem, Allahu është familjen, Allahu është shëndet. Selamu alaikum. Falemderit për telefonatën, vazhdojmë me tutje, me tjetërën. Selamu alaikum, përshëndetje, kush paraqitet?
Aleikum selam, pa si të fezullajnë nga Regesburgë, Gjermanijës. Po përshëndetje vëllai i nderuar, cila është pyetja juaj për Hoxhën? Pyetja ime është, deshta me pyet Hoxhën për një rast, do të thotë që një vëlla musliman do të thotë ka qenë i matum, po shkak i letrës do të thotë në Austri do të thotë e ka prish kurrëzimin me nusën e vet do të thotë, edhe u bë po bëhet kuror me atë personin do të thotë në Gjermani. Atë në Austri kështë të tomë. Po. Edhe të ashtë ta me pyjtë hoqë se qështë është dhe të të kjo gjendje dhe zëtë. Do më thonë, a i ka prish kurorën me gruën në Kosovë dhe ka bërë kurorën me një grua tjetër atje në Austria, po? Për letra. Po, ato është. Allah të shpërblet, vëlla, do të dëgjoni përgjigjen inshallah. Selam aleikum. Selam aleikum, aleikum, selam. Po. Do të përgjigjet pyetjes së vëllait ton nga diaspora për çështjen e kurorës. Sa i përket çështjes të rregullimit statusit, gjithë ata grupeçarë që gjenden në diasporë, që gjenden në perëndim dhe detyrohen ndoshta që për me rregullu statusin e tyre me bo edhe veprimet e tilla, e që në dukjen e jashtme duken si veprime të rregullta, po ndoshta në brendi përmbajnë një hile, nëse kisha mujtë të shprehem me këtë gjuhë. Ndëgjë i ndëruar vëlla Fejzulla, sa i përket kësaj çështje, parimisht nuk lejohet një gjë e tillë, për arsye se muslimani parimisht është besnik. Dhe në momentin kur një njeri kërkon me hy në një shtet, kërkon vizën, dhe ai i pranon edhe ligjet e ati shteti, atëherë parimisht është obligim fetar islam që të respektohen edhe ligjet e ati shteti. Tash kur jemi të këqështja për me regulu statusin, a lejohet me e prish me gruan e ti legjitime kurorën formalisht, për me regulu statusin e ti dhe me lidh një akt kurorëzimi me një gru tjetër krejt formal, kjo në parim nuk lejohet. Kjo në parim nuk lejohet dhe nuk mundemi ne dhe nuk shohim argumente që mund të lejohet një gjë e tillë, ndërsa kjo varet prej individit deri tek individi. Ne lutemi dhe shpresojmë se të gjitha ata vëllezër dhe motra që kanë probleme me statusin e tyre, kudo që qofshin ata, Allahu t'ua lehtësoj një gjë e tillë. Ne duhet gjithmonë ta shfaqim dhe ta tregojmë islamin ton të mirëfillt, parimet tona islame fetare dhe korrektsin ton që e kemi me të tjerët, sikur kur jemi në përëndim, ashtu edhe kur jemi në vendin ton, apo ku do qofshim. Allahu din më së miri. Allah shpërblet, hoxhë ndëruar, ne vazhdojmë të ndëruar dëgjues me tutje, pra 004-144-56-993, kjo është numri hapur, inshallah deri në orën 15, pasaj do të vazhdojmë vetëm me mesazhe. Kemi një pyetje tjetër nga ana e rubrikës dërgo mesazh. Selam aleikum, thotë jam një motër muslimane, përshëndes tër stafin radiopendimit dhe hoxhën e nderuar dhe inshallah Allah i shpërblet me xhenetin Firdevs për mundin që jeni duke bër. Deshta ta pyes hoxhën e nderuar, është një vajzë që vjen te na dhe kemi kuptuar që ajo po bën zina
dhe a kemi të lejuar prej Allahut thot ta pranojmë në shtëpinë tonë, se ne prej kure kemi kuptuar që bën zina ajo vajzë, nuk shkojmë ma tek ajo. Dhe thot, kemi mundësin nga hoxha një përgjigje, mi po hoxh kemi dhe telefonata, do ta mbajmë me në këtë pyetje, do ta inkuadrojmë telefonat, inshallah. Selam aleikum, përshëndetje, kush paraqitet? Aleikum selam. E paraqitet një motër nga Gjermania dhe kam një pyetje për hoxhën. Po ordnoni. Nëse jemi duke agjëruar në afile edhe në kohën e drekës vjen cikli mujor, a kliqet kjo agjërim? Allah shpërblet për telefonatën, do ta dëgjoni inshallah përgjigjen. Faleminderit e pastë juve. Selam aleikum. Do marr Sa e përket pyetjes agjerimi në file edhe në kohën e drekës vjen cikli, sigurisht prishet, aty duhet më ndërprej agjerimi, dhe kjo ndodhë si për agjerim në file, ashtu dhe për agjerim farz. Dhe për agjerim në file, personi, respektivisht kjo motra, nuk është e obligume pastaj me e kompenzu kër jemi tek agjerimi në file. Ndërsa nëse ka qenë agjerimi obligativ farz, qoftë gjatë Ramazanit, apo ndë një dit që e ka pas bërgj, atëherë obligohet me e kompenzu të njëjtën dit. Wallahu alem. Pa, do të inkadrojmë me telefonat tjetër. Assalamu alaikum, për shëndetje, kush paraqitet? Aleikum selam, jam një motër prej Gjermanijës. Ju përshëndes juve dhe hoxhën, nderum ju përshëndes shumë. Allah shpërblef, cila në shpytja juaj për hoxhën? No, kam një pytjet për hoxhën, vërtet dy pytje i kam për hoxhën. Në alhamdulillah, gati që një veti fali 5 kohë namazit, po nuk e kam qartë në ditën e premtë dhe ditën e gjuma në gratë që nuk falë, mjetojnë përënde, ma nuk jam në Kosovë dhe nuk kam gjamiat të muslimanve këtu në gatë, me thonë shqiptarve. Me shko, po ditën e gjuma, po du me ditë na që e falën drejkën. Në kohë gjumas nuk e kom një kështë të të kërkon, atët me falën, masit falët gjumaja, për shemë në Gjermani, masit falët gjithë vend ku jetojnë në gjumaja, dhe të me falën në shpitrejkën. Po, motër, e kemi të qartë pytin, inshallah, hoxha do të përgjigjet. Edhe pytin e dytë e kam për namazin e vitrit. Komuniti namazin e vitrit, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e ka falën dy recate, ka dhënë selam. Në tretin recat nuk jam në qatë, nëse mune të hoxha me ma spjegue. Recatin e tretë, nëse pa. I falit dy recate dhe jap selam, recatin e tretë, i tham elhamin, subhanin dhe elhamin edhe një surët tjetët, po motore kemi të qartë, pa. Tu, a duhet mi që duhet ata si ku nërmaj që shi ku më falë, dhe i tash, Allah e këdar, apo vetëm një recate ashtë që shfalë, që ata së të kuptaj. Pa, Allah e shpërbleft, e kemi të qartë pytin. A duhet mi që duhet tani me ranë rëku. E kemi të qartë pytin, do të dëgjoni përgjigjen tani nga hoxha, inshallah. Selam aleikum. Aleikum selam. Sa i përket tyre dy pytjeve, pytja e parë, a e kemi obligim gjuman? Fillimisht, gjinia femërore, motrat muslimane nuk e kanë obligim namazin e gjumas, nuk e kanë farz. Ato, dhe më thonë, namazin e gjumas është obligim për meshkujt musliman që janë të moshritur. Femrat nuk janë të obliguara me namazin e gjumas. Ndërsa, ajo pjesa e dytë se kur të falet namazin i drekës, namazi i drekës, kudo që gjindeni, në Gjermani, kudo në Evropë, në Kosovë, po, namazi i drekës për gjinin femërore, fillon dhe është obligim më falë momentin kër hinë kohë. Me njerë, nuk është e detyrushme me e prit deri sa të falet gjumaja. Kjo sa e përket pyeset parë. Pyetja e dytë, sa e përket formës se namazit të vitrit, tani unë jam pak në siklet, për arsye se unë detyrohem të baj një sqarim, para prakisht, të gjithë ata të cilët e falin namazin e vitrit, sikur jemi mësu me e falë deri me tani, ata nuk duhet të brëngosen dhe nëse vazhdojnë me e falë në këtë formë namazin e vitrit, nuk është ndonjë gabim shumë i madhë. Ndërsa, nëse na interesën se si ka falë pejgamberi a.s. namazin e vitrit, ka disa forma. Unë dhe t'jem i kujdeshëm që të mos krijoj konfuzion edhe hamendje, mirë po poj përmendi, dy forma që kanë qenë pothuajse standarde te pejgamberit alayhis salam. Forma e parë është me i fal dy recate namaz, me jap selam dhe pastaj më uqu me fal edhe një recat namaz, edhe me e përfundu namazin. Forma e dytë është me i fal tri recate namaz, mirë po në rekatin e dytë nuk është detyrueshme me u ul në ulin e parë, në tahiyatin e parë, dhe kjo është domethënë këto janë ato dy format standarde. Edhe një herë po e përsëris.
Nëse dikush e ka falur namazin 3 rekate të vitrit qysh është praktik tek ne, mundet me vazhdu në këtë formë, nuk është kjo ndonjë problematik shumë e madhe. Këto në esencë janë divergjencat dhe mospajtimet që janë në fikhun islam, në mesin e shkollave juridike, ihtilafi i medhebeve dhe ne nuk dëshirojmë që të krijojmë fanatiklëk, por asë njërin të borë e asë të krijojmë konfuzione. Wallahu alem. Allah shpëvlet, vazhdojmë me telefonatën tjetër, inshallah. Selam aleikum, përshëndetje, kush paraqitet? Aleikum, selam dhe rahmetullah. Paraqitet në Rëdhë Gjellarmi nga Franca, kom një pyetje për Hoxhën nëse ka mundësi. Por, nani, cila është pyetja juaj? Ue, na shkojmë në Gjumë, për shembull, Hoxha është hytbe. A ka nevojë mi falë dy recate farz, synet, kur që në Gjumë, që është pa. E preferun, a ju? Po, vla ndërru me kemi pyetje në qartë, do të përgjigjet Hoxha. Po, e kuptove të shka. Po, po, e kemi të shatë, selamu alaikum, Allah shpëbleth për telefonatën. Sa e përket pyetjes këtij vllaut prej Francës, për a jemi të obliguar me i falë dy recate namaz që preferohet, apo namazit të hijjetul mesjid, për shëndeti për xhamin, kur imami është në khutbe, unë para prakisht edhe njëherë dëshiroj të japi një këshill të përgjithshme për gjithë vëllezrit dhe motrat. Kur jemi tek çështjet fetare që kanë të bëjnë me fik, duhet jemi të kujdesshëm. Para prakisht të kemi një zemër gjërësi, të mos jemi zemër ngusht, divergjencat, mendimet e ndryshme në shkencën e fikhut, respektivisht në çështjet juridike islame, mendimet e ndryshme janë pasuria e islamit. Kështu duhet të kuptojmë, islami nuk është i ngurt, islami është elastik, kjo është bukuria dhe madhështia e islamit. Po, ne jemi të respektojmë shkollat juridike të gjithat, mirë po, ama pa fanatiklëk, pa ekstremizëm, kjo e para. Dhe e dyta, ne duhet të pasurojmë dhe të ngritim vetë dijen tonë. Pejgamberi alayhisalatu wassalam, në hadithin e qartë, thotë, idha dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli rak'ataini, kur ndokush prej juve, hynë në gjami, të mos ullet në gjami, deri të mos i falë dy recate namaz. Djetarët islam, rrëth këti hadithi, kanë dy mendime kryesore. Gjumhuri i djetarëve thonë se është sunnet dhe pëlqejet dhe preferohet që të mos ullemi në gjami, sa herë që him në gjami, qëfar do kohë dhe qofta jo, cila dan gjami qofta jo, të mos ullemi pa i falë dy recate. Ky nga aspekti i preferences e sunetit. Nërsa ka një grup që është me i vogël që e shojnë së është obligim dhe detyrim që të mos ulemi, për arsye se ka ardhë imperativ, fela e gjilis, mos të ulet askush për juve. Ata që e shojnë obligim, ata shojnë se edhe kur jenë namaz gjumos dhe imami është në khutbe, ti parimisht i falë dy recate namaz, pastaj ulesh dhe vazhdon me e dëgju khutben. Milioni ta përmendi edhe një argument që ka ndodhë një rast i tillë në kohën e Uthmanit radhiyallahu anhu, në xhamin e pejgamberit alayhiselam, në Medinë, në haremin e pejgamberit alayhiselam, Uthmani ka qenë në khutbe duke e majtë ligjëratën, ka një njeri me vonesë dhe është ulur Uthmani prej khutbes ka reaguar dhe i ka thonë, o robi Allahu të ngriti dhe fali dy recate namaz. Mirë, po unë prap këto po du me elon në një farforme të hapur, nuk dëshiroj unë personalisht mendimet e mija të a imponoj të tjerve, mirë po kishte me qenë korekte edhe të tjeret, mos të bojnë hëgjim dhe mos të imponojnë mendimet e tjera. Letë mbetet kjo e lirë, zatën, ne kemi nevoj të falim namaz o vlozër dhe motra, kemi nevoj të ngritim dhe të rritim vepra tonat mira të Allahu Gjellu Ala, deri sa ne humbim energji, a bon më falë, a zbon më falë, duhet, apo zduhet, ne jemi sikur jemi neglijent dhe sikur jemi koprac edhe apo modest për ballë shpërblimeve që neve na nevojiten nesër kur takohemi te Allahu, kur dalim para Allahut duhet kemi vepra të mira sa më shumë. Allahu alem. Vazhdojmë tutje. Asalamu alaykum, telefonata radhës. Përshëndetje, kush paraqitet? Selam aleikum. Përshëndetje, gazetar, kam një pyetje për Hoxhën. Por nani? Mjekun ka dhënë dobarna me turdor. Që kam pa tjetër, mi pa të kanë alkohol një 15%, a kam të lejuar të përdor apo jo? Po më të rëndëruar, kemi pyetjen e qartë, selam aleikum dhe... Aleikum, selam, faleminderit. Faleminderit nga ju. Sa i përket përdorimit të medikamenteve mjekësore, ilaçeve, ato përmbajnë, ato mund të përmbajnë sasi të alkoholit, mirë pa ai nuk është ai alkoholi që është i njohur për ne, është ai alkoholi i cili përdoret në medicinë dhe është pjesë përbërëse e përbërjes së ilaçit. Mund kemi ilaçe që përmbajnë edhe elemente të
elemente narkotike, nëse kështu muj më shpre. Të gjitha këto janë të lejume. Lejohet me i përdor ato ilaçe për arsye se ajo përbërje nuk ndikon që të jetë e ndaluar ai ilaç apo ai medikament mjekësor. Wallahu alam. Allah shpëlbet, vazhdojmë me tutje. Selamu alejkum, telefonata e radhës, kush paraqitet? Aleikum selam wa rahmetullah, unë kam nga Franca. Po përshëndetje vllai ndërum, cila është pyetja juaj për hoxhën? Përshëndetje, për ne, po unë nuk kam pyetje në si fshill desha ta mak për hoxhës. Po tre vitin 2005 kam filluar me namaz dhe me krye me obligime dhe detyra të tjera që më takojnë neve si musliman. Po. Mirë po, për fat sigur anëtarët e familjes janë distancuar pak nga unë. Dhe më shohin me një sy pak sa në ndryshe. Ma dje dhe shpesh më këshilojnë që une nuk duhet shfaqem në rrugë si musliman, sepse këtu jemi në Francë me një vend, të shumim të nuk jemi musliman, të pak. Dhe e shohin diçka si e rrezikshme që të unë shihem rrugë duke u fëshafu, duke u marrë në grëtë me musliman në vlazë tjetë. Që nuk janë shqiptar, janë algerian, marokian, një po gjatë rrugës për gjami, dhe kazin për gjamiës, mujnë më po me të, kështu që kjo po ju pëndën shumë. Dhe e fëta ditë ashtë të se shpesherë, ndohë që në familje ne politizojnë të këtë qështje shumë, ata tentojnë me mjargun nga kja rrugë, që të se gjaja ju s'tjel rrezik, nëse më shokin kështu duke u shfaqë. Me musliman tjerë, në rrugë... Po, lajnë dërrugë, kemi të qartë pytje? Në një kërët, të në po. Po, po, kemi të qartë për shfarë të bërë fjallë? Tishtë një këshin nga u gjenë dërrugë, qka do të më qërë? Po, lajnë dërrugë, ne kemi të qartë se që për shfarë bërë fjallë? Allah është përblevë për të rëvënatën. Salamu alaikum. Ty edhe mua dhe gjithë dëgjuesve edhe këta vëllezrit Naimin dhe Granitin që janë këtu pjesë e stafit të radiopendimit na forcoft udhëzimin ton dhe të vërtetën në rrugën e Allahut dhul xhelal. O i nderuar vëlla. Pejgamberi alayhiselam thot beda el islamu ghariba. Që Islami ka fillu i huj yabanji, do të vjen momenti kur prap muslimanët, të cilët janë muslimanë të vërtet, e ndin veten të huj. Fatuba lil ghuraba. Mir po, të lumt ata që jetojnë me islamin dhe konsiderohen të huaj dhe garib në mesin ku jetojnë. La ilaha illa Allah. Apo sheh i nderuar vëlla, se si të ndodh ty, po ashtu edhe neve për jetime dhe momente dhe situata të tilla, kemi ne pothuajse të përditshme edhe në vendin tonë, jo vetëm ju atje ku jeni në Francë, ku njeriu ndoshta në rrethin e tij familjar, në xhirin familjar, në rrethin e akrebave dhe kusherive, ndihet i huaj, të tjerë të shiqojnë me sy të çuditshëm. Kjo nuk duhet neve të na dobson. Kjo neve nuk duhet të na zbe imanin. Muslimani ka krenari. Ka krenari për identitetin e ti. Ka krenari për islamin e ti. Dhe noi nuk duhet pa nevoj të kryojmë ngarkesa e komplekset pa nevojshme. Islami madhështor, ushtria islamit është 1 miliard e gjysmë njerëz. Unë që ditëm se ne si popull që jemi për fat të keqë, kemi ngarkesat e pa nevojshme. Unë që ditëm mos e mërë këtë personale. Mirë po unë për mundohem t'jap këshil dhe të ndihmoj. Qfar njerës të që ditë shem janë ata kusherit e tu dhe e rethi jëtë që pojetojnë kanë në Francë, nëse zgaboj ishte për i Francës, kur muslimanet janë me bollëk në Francë, ku i tër shteti francez ka një respekt të jashtëzakonshëm për komunitetin musliman, qfar do kombi qofshin ata. Nëse sot dikush e ndin veten të nënçmum ose e ndin veten inferior pse i takon fes islame, kjo është prej shpirtit të vogël të këtij njeriu. Islami dhe muslimanët sot përfaqëson 1 miliard e gjysmë njerëz në botë janë islam dhe janë musliman. Sot islami në të katër cepat e botës lulzon. Ne nuk duhet të ndihemi keq, mirë po duhet të ndihemi krenar, mirë po duhet jemi musliman të mirëfillt e të vërtet. Pse mu duhet të më vjen kesh dhe duhet të ndihem i turpruar nëse unë e fali namazin, nëse unë e bart i kapuqin, nëse unë e kam mjekrën, nëse unë e kam shamin, nëse unë e fali namazin, nëse unë e lexoj Kur'anin, nëse unë shkoj në xhami, a thu val më vjen kesh? A thu val ndihem kesh ata që janë me vëth në hund e në vesh? A ndihem kesh dhe të turpruar ato vajzat që dalin lakuriqë?
andihen keq ata të cilët kanë çrregullime psikike që pretendojnë dhe e shfaqin haptazi çrregullimin e tyre, janë, pardon, prej gjithë dëgjuesve homoseksual. A thuvan nuk po ndihet keq Sali Berisha, i cili kërkon që të mbahet parade e homoseksualve mu në kryeqytetin në shqiptarisë në Tiranë, nëse atyre nuk po vi ka keq me krejt këto çrregullime, pse neve do të na vjen keq? Shqiptarët kurdo që janë në Evropë duhet të kenë kujdes e të mos vjedhin, të mos jenë në punë të këqija, të mos jenë pjesë e kartelave të drogës, e grupeve kriminale, e grupeve trafikuese që trafikojnë me qenie njerëzore. Vallahi ne nuk do të turprohemi prej identitetit ton dhe prej islamit. Vllai nderum, ti mos u zhgënje. Vazhdoje lidhjen tonë dhe familjare. Mundohu me qenë i sjellshëm dhe korrekt maksimalisht. Ti mos u ndikeq pse ata turprohen ose ndihen të kompleksum e të ngarkum, se po duam të përfundojmë me një fjalë. Njeriu është shumë lehtë me u pozicionu armik karshi një gjaje që nuk e njeh. Është shumë lehtë mu u bë dyshmon edhe armik i një pune që nuk e njeh. Mirë po, nëse kime e njoft islamin, atëherë kime kenë krenar, wallahi wa tallahi. Elus Allahu dhul gjelal, që ta na forcoj udhëzimin ton në rrugën e vërtet, ty dhe mu dhe gjithë dhe gjuzve ton, kudo që jonë, inshallah u ta'ala. Assalamu alaikum, për shëndetje, telefonata tjetër e radhës, kush paraqitet? Aleikum, selam, paraqitet, Fezullaj Prab nga Regensburg. Po? Dhe shta një pyqe për hoxën, do të të pyqen e njëtë, për hoxën më duke se une e tregova ndryshe këtë pyqen, s'ko që shda është anë me pyqë, se unë gutëm pak. Por në një vla? Oshtë një vla nga Macedonia, do të të edhe ka bon kurorën, do të të ka një vajzë, atje në Macedoni, me grunë, do të që e do, o martu me to, por me pëlqimin e kruis, do të të familjes, së ti, do të të, ka bon një marveshja, do të të në Europë, me një gru, do të të, por mu martu vetë për letra. Si më kishë këshilu hoxha mu për këtë mendim, a është haram, ora që... që thot dhe tët ajeti oda surja, dhe tët hadithi për nga me dhe lesë razë sëlam. E kom të qartë, Fejzulan, dhe gjë, sa i përket lidhjes sekunores, ma shumë se sa me një gruna e kemi qartë këtë qështje. Muslimane e ka të lejuar mu martu me katër gra brenda një kohë. Tjetër është se a lejohet në ligjet momentale të shteteve, a lejohet me i pas me dy gra, personi njëjtë më shumë se dy kurora. Nëse, më bën halal, më bën halal. E ka, do të thotë ki vllau veç për letra, do të thotë. E kam të qartë, më lejo vetëm edhe pak, më lejo vetëm edhe pak. Nëse ky vllau i caktuar i Maqedonisë ka marrveshje para prake dhe është marrë veshaj me gruën e tij, ai le të vazhdon ashtu. Ndërsa unë kam tregu qëndrimin dhe parimin e përgjithshëm. Për arsye se nëse dikush don me e mashtru grunë e ti dhe don me e mashtru një gru të huj, kjo nuk lejohet. Nëse ata kanë marveshje para prake dhe çdo gjë shkon në koordinim dhe në marveshje me ta, le të vazhdon, Allahu ja hap të hajrin, inshallah. Amin, po që ato dashta me dita dhe që o është haram, a shkon është të tëtë, kjo të tëtë që kam bo marveshje me grunë e vetë, po kjo kivlau të tëtë e bën veç për letra. E kam të qartune, ky vllavi le të vazhdon, inshallah Allah ja jep hajrin. Mirë po, në kuptimin e përgjithshëm, mashtrimi, hilja, tradhtia, rëna, këto janë të gjitha të ndaluara. Jo, ky vllau do të thotë e ka parasysh nusjave, do të thotë e ka parasysh familja e nusës. Vetëm suksese ju urojmë atij vllavit, inshallah. Allah shpëlbej vllah për telefonatën, faleminderit shumë, ne vazhdojmë me tutje me tjetrën. Asalamu alaykum, përshëndetje, kush paraqitet? Aleikum selam, paraqitet Alia Haj nga Gjermania. Përshëndetje nderuar vëlla, cila është pyetja juaj për hoxhën? Pyetja për hoxhën e nderuar është, ka pas disa herë pyetje të ngjashme, po jo të më sqarume, në qoftë se një person fal namaz dhe është i smur, po në rrënë që asoj kohën nuk mundet asë muqu me morë avdes puna aparatëve atyne, qërë të me vëzhën namaz? Ok, e
kemi të qartë vllai ndërum, edhe është problem për telefonatën, do ta dëgjojmë së bashku përgjigjen. Nëse një person për shkak të smundjes së rond, nuk mundet më qumë me marr avdes ose është i lidhur me aparate, ku e di unë, këtij personi dikush prej anëtarëve të familjes duhet më ndihmuar me marr avdes ose dikush prej stafit mjekësor. Nëse edhe kjo nuk është e mundshme, po e zojmë në mënyrë, po them në formë hipotetike, s'ka kush më ndihmuar prej familjes me marr avdes, as prej stafit mjekësor, atëherë ky njeri detyrohet me marrë te emon, ashtu si ta ka mundësin i shtrem, dhe mos me leju me ik namazi. Kjo është, dhe më thonë, ajo përgjegja e duhur, wallahu a'lam. Dhe vazhdojmë me tutje nga telefonata në telefonat, selam aleikum, përshëndetje, kush paraqitet? Selam aleikum, një motër e muslimane nga Holanda. Po, motër, cilan shpytja juaj? Kisha një pytja, në jëmë bullu shumë freku, ne? E, ka një shumë kritikojnë si e mbulu si e me rejo, ne? E, dhe sa më zhvigjë, unë e samë gjithëherë për një mbulu për Allahën, për juve jo. E, si duna me reagit, është, si duna me këndështu unë ata. Po, e kemi të qartë pyetjen, inshallah. Allahu të forcoft besimin, e me hajrë qoft që e mbulu, alhamdulillah, falendroj Allahën. Ti nuk ke nevoj mu këndështu me askëndë. Mirë po sigurisht se kur kërkohet reagim dhe përgjigje prej teje, ti ke me e japë përgjigjen e duhur me sjelljen dhe korekt dhe korekci maksimale, dushmëkon e sjellshme dhe korekte maksimalisht, se është obligim i neve muslimanve, para të tjerve të jemi korekt dhe të sjellshëm. Ja spjegon, Allahu Dhul Gjelal ka kërku dhe ka urdhru që vajza apo gruja muslimane, në momentin kur një femër muslimane, hynë në moshën e pjekuris, ka hynë bylyk, si kur thuhet në popull, ajo duhet me embullu trupin e saj dhe kokën e saj, ashtu si kur ka porosit Allahu të bara ka atara, në Kur'anin famlar dhe kam nga mësu pejgamberi alayhissalam. E re dhe e vjetër, këto janë bot kuptime të gabuara dhe të mbjellura nga propaganda e komunistave në popullin ton. Ti kemi aspegu se kjo është farz, është detyrim i motrës dhe gruas muslimane dhe dush mundi krenare për këtë punë, ndërsa që ka thoj njerëzit dhe qëfar etiketoj njerëzit, nuk duhet të ahudhim veshin shumë atyre, për arsysë se thot një poezi arabe, karavani ecë në rrugën e ti, rrugës mund të del ndë një qen anash i cili tenton dhe provon me ndalë karavanin, ne nuk duhet të ndalemi sa qenë në dalin rrugës e të marim gurë e të gjujmë, ne duhet të vazhdojmë rrugtimin ton deri sa të arrim në xhennetet e Allahut të baraka wa taala. Allahu na mëson një gjë të tillë neve për ndërvetan dhe mbar muslimanëve, wallahu alam. Vazhdojmë tutje. Asalamu alaykum Haxhi Melek, përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Haxhi, cilan është pyetja juaj për hoxhën? Me vije moralizëm, alhamdulillah. Po cilan është pyetja? Po, dëgjomi, cilan shpytja juaj për hoxën? Jo, dhe deshta me përshëndet, hoxën se jëmë falë nga dyherën të këj imam ku ishte në prej, bile edhe e kam të dhejnë e parë, e kam si dhurat nga hoxëa, e falëndere shumë. Allah ju ndërof, falënderës. Amin, amin, bëni dua për ne, Allah më na forcu në rrugën e vërtet, në këtë dinin islam, më na boshën të artë islam. Gjithësësi, Allah ju ndërof, të Allah ju shpërblet. Bashk me ju, Allah ju ndërof, inshallah. Allah ju ndërof, falënderës. Allah shpërblet për telefonatën, selamu alaikum, Haxhi Melek, vazhdoj me tjetërën, selamu alaikum, përshëndetje. Selamu alaikum, përshëndetje. Përshëndetje e musliman nga Holanda. Po, Allah i ndërru, mërdoni. Të isha të pësë se grejnë, është bëllu frek. Dhe, a ka më si përshë më më qëru, se para kujna, për pësë familjës, drejtët gu, zlo motër, e së nëmë, ka drejt me jekë shaminjën. Po, kemi të qatë pytje, Allah i ndërru. Ok. Pra, pytja është, gruja tina është në bëlluar frek. E kupto. Me hajrë, alhamdulillahi, rabbil alamin, me hajrë, Allahu në fërcoft në këtë rrug, Allahu i uzoft, e i mundsoft motrave tona, kudo që jënë sa më shpejt, ta krynë farzin dhe të mbulohen, ashtu si kur Allahu ka porosit. Gruja muslimane, para kujt ka drejt me hek shamin dhe me ndajt në shtëpin e saj pa shamin. Ka drejt para vjerit saj, ka drejt para vllaznive të saj, ka drejt para babgjyshit, apo gjyshit të saj, para dajes së saj, ka drejt me ndajt para nipave të saj, dhe më thonë, gruja ka drejt me ndajt pa shami,
para djalit motrës edhe para djalit të vllaut. Këto janë në përgjithësi, domethënë para kuj ka drejt. Nuk ka drejt me hek shamin para migjes burrit, para kunatit, para dajes burrit, dikush ka me para djalit kunatit që i bjen djali i vllaut burrit, as para djalit kunates nuk ka drejt me hek shamin, dhe të gjithë të tjerët janë më larg, kur nuk bën para këtyre, s'bën as para tjerëve. Dikush ka me thonë, po si mërë nuk ka mundësi, kjo është feja jonë, këto jonë regulat tona, dhe ne duhet të rikthehemi në bazë aty ku kanë qenë babgjyshat dhe gjyshet tona. Kjo është islami jonë, kjo është islami Kur'anit, është islami Muhammedit a.s., është islami i Mekës, është islami i gjitha kohrave. Të gjithë të tjerët që dëshirojnë të lajthitin e devijojnë, e kanë të gabuar, wallahu alem. Vazhdoj me tutje, hoqë ndëruar, është një numër i madh telefonatave, po unë përko, shkojmë tek tjetra, selamu alekum, për shëndetje. Alekum, selam, një motër paracitë nga Zvicra. Po motër, cila është pitja juaj? Kam, disa pitje kam, ama shumë, shkurta i kam atë pitje. Ajë, vazhdojnë. Kam pitjen e parë, a ban me përshëndet një krishter kur jetër në Zvicër, kur kia vdes, për shemë, kia vdes e njështu ke shku dikon, të më otra se, me ndet, a ban me përshëndet. Po, e, dita, a ban me i ngret e spit në dorën e majtë, po, kur s'ki e të spit dikon gjindesh në mësafir, dhe treta, a ban me bajtë, u nazën në kishtin tregus, në kishtin tregus, edhe gjatë avdesit a bënë folish për shumë fëmija të lasin, diçka të ja bënë mi përgjegjë, diçka apo jo. A i dështë të Sulejmani shumë në mëndë. Këtë i kemi shkru. Aha. Elhamdullah kemi për të shkruar, a dhe shumë lije për telefonatë tënë, selam alekum. E selam alekum, falim dhejtë për juve, për shëndetje. Sa e përket pyetje së parë, në kjo motër e cila ka bënë nga Zvicra, a bënë me përshëndet, kur jemi me avdes një krishter, bënë me avdes edhe pa avdes, bënë me përshëndet krishterin, absolut nuk e prish kjo asgjë punën edhe nuk ndikon asgjë në avdes. Sa e përket pyetjes së dytë, a bënë me bot të spih me dorën e majt, nuk është mirë, po nuk ka kur gjë të keqe. Nuk ka kur gjë të keqe, mirë po më mirë është me bot të spih me dorën e djathtë. Me dorën e majt, i ke bot të spit, nuk ka asnjë gjë të keqe. A bën me e mbajt unazën në gishtin tregus, pa asnjë problem bën me e mbajt në cilin gisht, ajo varet ku njeriu e ndin veten më lehtë, edhe a bën me fol në namaz, me bën me fol namaz e ke pish namazin. Edhe nëse fëmija jeti u fal folin, e ke prish namazin, në namaz nuk janë të lejuara fjalët e dunjas, wallahu alam. Vazhdojmë me tutje, selamu alejkum, përshëndetje, radiopendimi, kush paraqitet? Aleikum selam, të gjithë nga Zvicra. Po, ta që më ju përshëndet juve hoxhën, se dhe e kam një anketë lidhje me pyetjen që e bëni ai vllavi apo motra për kushtet puna vllau me marrëveshje, domethënë me boletrat jashtë, puna e vizës. Po. Unë nuk e di sa është kjo e drejtë, domethënë nëse dikujt i thot vesh për hajër, domethënë amo subhanallah, a është për nivele ju me nëse një shtetë një sendë është ndajlume me më punu kjo puna? Cilat janë argumente që lejo do me thonë në vau me marë një nuse për interes, përshka e një regullu detrat. Kisha pos qef një komend prej hoqës tonë, inshallah, se problemet prej që duhet për rjevën, shkur urzimet o e kejta. O alekum selam. Alekum selam. Mirë, une... E falendrej këtë motër, zote e ndërov të shpërbleft që e bëni këtë reagim, dhe po e shos se këtë reagim ka qenë i domosdoshëm përshkak se janë kriju keq kuptime. Une edhe njëherë po e përsëriti për herë të tretë. Prej herës parë kam thonë se parimisht nuk lejohet një gjë e tillë. Po e përsëriti shkurtimisht, kam thonë në fillim, kur një njëri kërkon vizë me hyjë në një shtet të caktuar, është prej emanetit të islamit, është prej edukatës së muslimanit, në momentin kur ai pranon me hi në atë shtet, ai de facto i ka pranuar dhe ligjit atë shteti. Dhe nuk i lejohet ati për me regullu statusin e ti me bo hile dhe dredhi, kështu kam thënë. Ndërsa, vllau i cili thiri prap dhe insistoi dhe tha se ka një marveshje mes grusë të ti
Ne tham parimisht nuk lejohet me bo hile e dredhi, apo mashtrime, apo qfar do qoft, por me regulu statusin nga se ajo është jo korekte dhe jo e pranume. Besoj që jam mjaft i qartë. Wallahu a'lam. Allah është përblev, vazhdoj me tjetën telefonat. Selam aleikum, përshëndetje. Aleikum selam. Unë jema jem otra pak për para kësaj motrës parë. Se unë e thash për katërën pytje e paka për avdes kur merë, me folë. A avdesi nuk prishet nëse gjatë avdesit folë me dikon. His s'ka problem. Qata e pata se gavim e këshim marë pytjen kur ta të të falë. Dise të falë, ama vetëm avdesin. Kur ta mesh, mija dhe njerë ndërhi. Nuk prishet avdesin, regullësht. Allah e shpërbleft, vazhdoj me tjetën telefonat. Selam aleikum, përshëndetje, kush paraqitet? Aleikum, selam, së por ju, ju përshëndet, ashtu dhe hozim. A, së brevillon që nga Suedia, po? Po, jem duke më nduë më të po. Në bëjnë abav, por linja shumë në zanë, base po ka shumë telefonatë. Cilë në shpytja juaj, pa unë bërko për hoxën? Po, kuptoj. Po. Në ditën e sot me që në mesët tona, islame, koncepti fetfave dhe rëndësisë saj duke se është akoma e paqartë. Nuk janë të pak ata që veprojnë për të rëndë fetfave. Pyte ime është, ti qka ma shumë rëndë fetfave, pra nëse njëri ju jetë përgjigje po dhe pa dije dhe për ata që jatin fetfave me dije. Pra, diçka ma gjatështë. Pyte e dy të teshte, gjeri kur kam ndëruar tonë moderator, ku dolin lojme, nuk do t'i thonë njerëzve në atë që t'i thonë, por do t'i thonë zotriju Fenon Piseku, se se jënë të përdojnë një fjallë shumë keqë, se zotri është një dhe kjetër në ka. Dhe pasi, më duke që ojgja është i Shqipi, do t'ja pojë edhe që pytje për kush ishte Hafiz Halik Ibrahimi apo Bek Bushati? Personaliteti më i shuar që bërë jo. Nuk është nga Shqipëria, është nga Peja. Vërtet. Atëre, unë me kaq, selam aleikum. Aleikum selam. Allah shpërbleft, vllai ndërum, pra kjo është Enes Goga, për ndryshe kryi imam i bashkisë islame në qytetin e bukur të Tejës. Sa i përket pyetjes parë, rreth fetfas, rëndësisë së saj, rrezikut nëse dikush jep fetfar dhe përgjigjet pa qenë kompetent, kjo është me të vërtet një pyetje jashtëzakonisht e rëndësishme dhe për fat të keq ndoshta ko pas kohe ka njerëz të cilët provojnë ndoshta pa vetë dijen e duhur të abuzojnë me fetfan. Nuk ka dyshim se fetfaja do të thotë kur një njeri i jep të vetes së drejtë me tregu qëndrimin e shariatit përballë një çështjeje të caktuar ose ta them më thjesht dhe më shkurt. Fetfaja do të thotë kur një njeri i jep vetit të drejtë me tregu se një punë a lejohet më vepru apo nuk lejohet më vepru, a është halal apo është haram. Me të vërtet është një përgjithësi shumë e madhe nëse njeriu pranon mbi barën dhe supët e tij me marr këtë detyrë. Ndërsa, nëse dikush i cili nuk është meritor, nuk është i thirrur dhe i edhe ekspert dhe i ditur për njohuritë dhe çështjet fetare, jep fetva, a i leta din se e ka bo një për i gjynohave më të mëdha, sa që Allah në Kur'anin famlar të thot, gjynohi më i madh pas shirkut, në Allahun Dhul Gjelal, është të folurit për Allahun pa dije. Të folurit për Allahun pa dije. Për atës e pejgamberi në Islam, për aditës kiametit, do të dalin dhe njerës, Allah Azogjet do t'i merë djetarët, do t'i bënë që ata të vdesin, dhe do të mbesin gjahila, njerëzit ignoranta, dhe ata do t'japin përgjigje dhe fetfa, fa dallu, a dallu. Edhe do t'i qojnë njerëzit në dalalet, edhe vetën do t'a qojnë në dalalet, andaj çështja e fejes është çështje rëndësishme, porositit të gjithë vëllezërit dhe motrat, që të mos miret feja, vetëm se prej njerëzve të dëshmuar, prej njerëzve që kanë legitimitetin, prej njerëzve që kanë kuptimin e drejt, e të sakt, e të shëndosh të islamit, njerëz që njihen. Ndërsa, mos të bim viktim e gjdo farloj bashibuzuku, i cili mund të flet në emër të islamit dhe të divion ata. Ndërsa, sa i përket shqetësimit tuaj, inderuar i vlap, përshka këtë sjeljes se pahishme dhe fjalorit jo korekt,
mund të them edhe blasfemis, e cila ndodh prej gazetarve dhe moderatorve kur I drejtohen personaliteteve të ndryshme, me një term që nuk I përket vetëm sa Allahu Dhul Gjelal, kjo është një problem serioz, nuk dëshiroj ta zgjati, mirë po kjo është problem I trasheguar prej pionerve të Titës dhe të Enver Hoxhës, kjo është program I cili qëllimisht ka ardhur prej ateistave dhe komunistëve me qëllim që të abuzohet me fjalën Zot Waliyadhu Billah, ndërsa ne duhet mundohemi të reagojmë matur aty ku mundemi dhe t'i këshillojmë të tjerët se termi Zot I takon vetëm Allahut te baraka ve teala e të mos lejojmë të jemi të manipuluar prej pionerëve të Titës e të Enver Hoxhës që për fat të keq kanë mbetur hala me shumicë në trojet tona. Allahu na pastroft prej këtyre mikrobave. Vazhdojmë me tutje të ndëruar dëgjues. Selamu alaikum, telefonata tjetër, kush paraqitet? Aleikum selam. E kam një pyetje për Hoxhën e ndëruar. Kush paraqitet? Zëdra Ajdori nga Gazifra. Po vllai ndëruar, mordoni cilën shpytje juaj? Po, deshta me pyetje Hoxhën, e kam një antor familje të ofër që këqyr njerëz, apo kuptojnë me disa metoda me anë me mbjana dhe deshta me ditë një këshillë nga Hoxha. M'fal, a qel, m'fal, a këqyr fallaj? Po, që si sene, fal, që si sene. Sehire, që si sene? M'fal? Edhe me sehire miret, e? Po, me siguri unë, nuk e di, a I pësë shëron njerëz. E kam të qartë, e kam të qartë. A vashtë për vjetë, po? Po, inshallah do të... Falemderit për telefonatën, do të dëgjojmë së bashku. Shila jonë, për ju I ndëruar vëlla, për balë këti akrebas, për balë të njerit afer, I cili meret me vepra të papëlqyra, me punë jo legjitime, me punë që ndoshta mund të jenë edhe kufër, është që me shku në qëtësi, në formën më të mirë dhe me sjelljen më të bukur, me shku dhe me bisedu në qëtësi, për arsye se njerëzit që meren me gjërat e tila, kryesisht e bëjnë këtë për arsye komerciale. E bëjnë për pare, e kanë risk. Duhet me I tregu se kjo është vepër e rëndë të Allahu Dhul Gjelal, mundet me mëkon deri në kufër, për arsye se ushtrimi I sihrit është kufër, nëse ky njeri nuk don me dëgju dhe me pranu këshillën, atëherë është obligim distancimi prej këti njeriu me leqit, as mos me hi të këtë njeri, as mos me e pranu këtë njeri, për arsye se, mirë po jo në herën e parë, ne duhet pranojmë disa herë, të këshillojmë, e të përdorim metodat të ndryshme, të gjejmë ndashta njerëz që mundën me ndiku të këtë njeri, të frigojmë në emër të Allahut, nëse nuk danë më u këthy prej asaj rrugët keqe, atëra ne duhet të bëjmë përpjekje, që të arrujmë imanin tonë dhe të shpetojmë, dhe të narrujmë Allahu pe sherit të njerëzve të këshi, Allahu në arrujtë të gjithve, insha Allahu ta'ala, vallahu alam. Vazhdojmë me tutje, assalamu alaikum. Aleikum, selam, kush për asitet? Jam duke në dëgjuar mi, për asitet një motën nga Italia. Po, jeni dhe... Vetëm një fjalim rrës një pjetjes, që apë vodës. Po, ordani? Desha ta di, qatë të qishë që e dera e që do t'i nga gjeruesit, Rejan, apo Rajan, dhe shi shkruë dhe shi shqiptohet, që të mërtuar fëmije, dhe a bëm për të mërtuar fëmije. A va shumë lefë. Jam duke pritur fëmije në kresë. Pa, e kemi të qartë, muatër, salam aleikum. Allahu ta letësoft lindjen dhe ta boft këtë fëmijë të hajrit, dhe Allahu na mundsoft që të hymë të gjithëve në gjennet nga dera e Rejanit. Thot pejgamberi a.s. është një derë në gjennet e cila quhet dera Rejanit, në përmjet kësaj dere nuk mund të hynë në gjennet vetëm personat të cilët kanë qenë agjerues të Ramazanit. Rejan, R-E-J-A-N, jo Rajan, Rejan, dhe është emër i cili përdoret për gjinin mashkullore. Wallahu a'lam. Vazhdojmë me tutje, të lehnafa tjetër. Aleikum selam. Kush parashitet? Parashitet në rëtë të drejë në Evropë, ja, në Halon, edhe dhe isha të bëjmë një pytje për Hoxhën. Por, në një vlasin është? Dhe isha të pësë nga familja e gruës, I ka vdekë gjyshja, nana e babës, edhe është të qenë të familja e sojnë është një gruës, I banë kështë
ma gjej se i jere që bash, edhe kur ka vdek të gjyshja e tojna të tesha të gjenazë, i ka morin ka shtim në bërë familjës tojna në tukë, edhe për që mund për atë dite, familja nuk shkën minim në mëzete, qëfar këshime më në mund vonë, qëfar dhëtë në retru. Po vla, kemi të qartë pytjen, inshallah hoqët do të përgjigjet pas pak. Okay. Edhe, a banit edhe një pytje? Por në në? Për shemëll, gruja për që është me shaminja, po drejt për shemëna, ku janë vetëm shemëna në shpeja, po drejt me jë shaminja, po... Po vla, Allah shpërblef të kemi të qartë. Faleminderit. Salamu alaikum dhe Allah shpërblef. Faleminderit. Disa thiret toke zan, disa djedhi të rezo, la ilahe illa. E të ndëruar dëgjues, neve na vije keq, na bëni halal, por është interesim pra i madhin dëgjuesve tan, sigurisht që edhe hoxha ka bërë të vetë mirë, po Allah e shpërbleft edhe hoxhën edhe të gjithë dëgjuesit tan të cilët një pas një na telefonojnë, neve na vije keq, por duhet ta mbyllmi rubrikën e telefonatave në mënyrë që ti japni hapësirë edhe mesazheve tona të cilat kanë arritur edhe numrin e tyre vajnë shumë i madh, sigurisht edhe mesazheve edhe telefonatave do t'i mbesim i bosh, por inshallah hoxha është afër këtu në Prizren, pra dhe do të na vijë edhe hera tjera. Ne vazhdojmë pra në pyetjet ose përgjigjet e pyetjeve të dëgjuesve të mëparshëm, po nga telefonatat që i patëm pak më parë. Dy pyetjet e fundit ishin ai vllavi nga Holanda që tregoi se i ka vdekë grusti gjyshja, edhe një grua aty ka bërë sehire, i ka marrë teshat dhe i ka futur në oborrin e tyre dhe prej atij momenti kanë problem. Cila është këshilla? Nëse dihet saktësisht se ajo grua ka vepruar ashtu dhe i ka marrë ato tesha dhe i ka futur diku në oborr, duhet me këshir ku, duhet me shiqiu ku i ka futur ato tesha, me hap atë grop, me i marr ato tesha dhe me i djeg, duke thonë audhu billahi minë shëjtanë rajim, bismillahi rrahmani rrahim, po dhe nëse për shamu lexohet elhami, kulvallaj, feleki, nasi, duajat e spive, kjo është vetëm ma mira, kuptan. Kështu du të vëpruat në këtë rast, dhe inshallah utala, nëse aty është bë sihr, ajo konsiderot shkatrimi sihrit dhe ata do t'i përmisojnë raportet e tyre familjare që i kanë. Ndërsa saj për këtë pyetjes dytë, a mundet me hek një femër shamin në mesin e një rrethi ku ka gra, në esencë lejohet, lejohet dhe nuk ka asnjë të keqe, mirë po dëshiroj me e bo një vrejtje shumë më rëndësi. Duhet ajo motër muslimane e cila është me shami, e ka të drejt parimisht me hek shamin në një rreth ku ka vetëm femra. Mirë po ajo duhet tjetë e sigurt që aty nuk ka ndë një femër që mund po e zojmë qëtë në fotografi, e pastaj atë fotografi të bartë diko tjetër, ose ta përshkruan bukurinë e kësaj vajze apo kësaj gruaje tek të tjerët. Nëse këto dy rreziqe të mundshme parandalohen, nuk ka asgjë të keqe dhe në esencë lejohet një gjë e tillë bi ibnillahi taala wallahu ta'lam Allahu din më së miri. Ne do të vazhdojmë pra vetëm se këtë shënuar pyetjen e mesazhit, pra fakt një pyetje nga mesazhi që ishte për një motër muslimane. Ishte pyetja që kemi një vajzë e cila bën zina, o leja dhe billa, a mund të hyjë ajo në shtëpinë tonë, si duhet të sillemi? Fillimisht të bëj një këshill të përgjithshme. Kur jemi tek çështja e zinas dhe apo çështja e kurvris, Allah na ruaj dhe na mbrojt të gjithëve, duhet jemi të kujdesshëm se shariati islam ka përcaktuar kritere shumë precize që ne duhet ta konfirmojmë mirë çështjen se a më të vërtet një person është zhytur në kurvri apo jo? Kërkohen dëshmitar, kërkohet mund i madh. Megjithatë, po e zojmë se një grua është e tillë, a me atë grua duhet të bisedohet në qetësi, me fjalët më të mira, me këshillat më të bukura që të provojmë ta largojmë nga ajo rrugë keqe, të provojmë ta bindim, të pendohet te Allahu dhul Gjelal, nëse e shohim pas një kohë që përpjekjet e tona nuk po sjellin fryte, atëra sigurisht se gruaja e ndershme, shtëpia e ndershme, e cila ka namuz, nuk lejon që në shtëpinë e tyre me hi dikush i cili është i pist, apo e pist, për arsye se njerëzit e ndershëm, familjet e ndershme,
e kanë standard të pa kompromis në derin dhe namuzin, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum, thot, kam një pytje për hoxhën e ndëruar, a është haram që bashkëshorti jem, se her që dalëm, thot, ju banë kajtëve femrave shikim. A unë thot, shumë më zitna, ose ndryshë e thënë gjelozoj, thot, qëfar thënë ju, qëfar këshile e na jepni për këtë qështje? Këtë drejt edhe të mërzitësh, mërzia juaj është e justifikuar, po këtë drejt edhe të gjelozosh, qëfar të themi? Po se kjo është një bela e kohës për fat të keq, Allahu na udhëzoft dhe na fal gabimet tona, duhesh me porosit dhe me këshilu në qëtësi, e qetë, pa emocione, pa hidrim, me fol në qëtësi dhe me këshilat mira, burit tënd dhe me i thonë, leti frigohet Allahot, Allahu të barë këvatara, porosit si për besimtart, ashtu për besimtaret me e rujt dhe me e kontrolu shqiqimin e tyre, nga se kur njeriu në karakterin dhe në shpirtin e ti, në personalitetin dhe në ndërgjegjin e ti, e bën këtë karakter të prisht, vazhdimisht syri i ti me leviz, poshtë dhe nelt, kë njeri është në gjendje shumë të keqe, Allahu na rujt. Duhet të përdorim këshillat mira e të qeta deri sa të arrim me e shëru problemin, insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum, një motër nga Italia thot kam disa pyetje për hoxhën dhe pyetja e parë është, thot, a është e lejushme me o thanë fëmijëve, Zoti mos ju vraft, pyetja e parë. Po pse duhet të themi kësi fjalë, më mirë është me thonë Zotit të bëft të hajrit, Zotit i lëroft të gjithat të mirat, Zotit të bëft të bereqetshëm e të bekum, kudo që je, Zotit të bëft shëmbëltyr për muslimanet, Zotit të bëft për i gjennet live, Zotit të bëft për i njerëzve të devotshëm e gjerat e tila. Dhe pytja dytë e kësajnë të gjuhë, se thotë është se kërë për falë namaz, po më kujtojnë disa gjëra që i kam harruar moti, por vetëm në namaz, po më kujtojnë ato gjëra. Kjo është vazifja dhe roli shejtanit të mallkuar, lanetullah alej, i cili në namaz e gjenë pikrisht këtë moment, kur robi është në lidhje konstante dhe të drejt për drejt me Zotin e ti, a i dëshiron ta shpërqendroj robin në namaz dhe i sjell dhe i përkujton gjëra të rëndësishme, kjo i ndodhë gjdo kujt, nuk duhet të prëngosemi, sigurisht duhet të bëjmë përpjekje që koncentrimi ynë në namaz të jetë sa më maksimal, wallahu a'lam. Dhe pastaj pyetja tretë, thot nëse nuk e thirr burrin në emën të tij, por i thua për shembull shpirt ose diçka e tillë, a lejohet në Islam? Edhe pejgamberi alayhis salam ka qenë njëri romantik. Edhe pejgamberi alayhis salam ka qenë njëri i cili është përkujdesur për ndjenjat dhe për dashurinë. Pejgamberi alayhis salam ka ndodhur kur Aisha radhiyallahu anha e ka thirr me emrat për gdhëles, ja Aish, ja Hamra, dhe më thonë, e ka thirë me emër për gdheles, ose i ka thonë, e ka thirë me ato karakteristikat e saja që i ka pas, romanca, ngjeshmëria, kujdesi, maturia, janë elemente që kërkohen dhe që janë të rëndësishme për me kultivu dashurin dhe për me rujt raportin me zburit dhe grus. Pejgamberi a.s. thotë, Khajrukum li ehlikum, më i miri për juve është ai i cili është më i miri për familjen e tij, respektivisht për gruan e tij dhe për familjen e tij. Romanca, dashuria, kujdesi, fjalët e zgjedhura derisa janë konform rregullave të shariatit, janë të gjitha të pranuara, përkundrazi preferohen. Vazhdoj me tutje, thotë selamu alekum, jam një motër nga Gjermania dhe kam dëshirë me pyt hoxhën, thotë se kam pasur një vajzë dhe kanë lindur para kohë, 6 muajsh kanë lindur e gjallë. Pasaj ka vdekur, mirë po gjëja që më brëngosë më është se unë nuk e kam mujtë të shikoj kur ka vdekë, në basë jam friksu, e tash i kam rapi shmanë, mirë po qëfar të bëjë? Heq mosu brangos dhe mosu bo pishman, ndoshta ke bo më mirë pse nuk e ke shequ, inshallah ke me pa me pamjen më të bukur në gjennete, ku ajo vajzë do të pret ty dhe burin tënd, inshallahu ta'ala, dhe do tjetë mburoj prej zjarit e gjehnemit për ty dhe për burin tënd, inshallahu ta'ala. Dhe një pyetje tjetër thotë, selamu alaikum, përshëndetje juve dhe përshëndetje hoxhën e nderuar, dhe kam pyetje për hoxhën, thotë, a është mirë të bëjsh synet fëmit, por pa me vlod? A
A është mirë kjo çështje? Është obligim me i bë fëmijët sunnet e pastaj vetëm mos i bë fëmijët sunnet me dasma, me harame, me alkohale, me muzike, me përzirje të burrave dhe të grave në momentin kur robi i bën fëmijët e tij sunnet e ka kry obligimin islam dhe nuk ka asnjë obligim tjetër pas kësaj. Dhe vazhdojmë me tutje, selamu alekum, thot, a ka haram një motër me mbulesë të shikoj një dentist mashull dhe nëse është musliman, të shkoj në fakt. A të shkoj tek një dentist mashull, në esencë kështë me qenë më mirë, kështë me qenë më mirë të preferohet dhe të zgjidhet një dentiste. Mirë po, në mungesë të dentisteve e që në vendin tonë realisht them se është problem të gjejmë, jo vetëm dentiste, po edhe mjek dhe specialista të ndryshëm të gjitha specializimeve të ndryshme, atëherë për raste të kurimit apo të shërimit, gjërat e tilla lejohen, bën më shku të dentisti, pa asnjë problem, apo dhe të mjeku i caktuar, në munges të alternatives për një femër mjeke e cila mundet me kry obligimin dhe shërimin e saj. Vazhdojmë tutje, pra të ndruar dëgjues, neve në bën Allah se kemi harruar të themi që të mos dërgoni më mesazhe, sepse është një numër i madh i mesazheve dhe inshallah na bën Allah herave tjera do të përgjigjemi. Assalamu alaikum, ju përshëndet, thot Nexhbedia, jam një dëgjues e rregullt nga radiopendimit nga Maqedonia dhe pyetja ime për hoxhën është se thot si bëhet sevisejdja dhe në çrast duhet me bën sevisejdja. Selam aleikum, Allah e shpëlbej falekun. Sa i përket sevisejdjes, fillimisht sevisejdja është një veprim ku bëhen dy sejdje, ku nëpërmjet këtij veprimi synohet me i sanu apo me i përmisu gabimet e mundshme që mund të përmisohen që ndodhin gjatë namazit. Ka gabime që mund të ndodhin namaz e që mund të sanohen në përmjet sevisejdes. Mirë po, ka edhe gabime të atila që mund të ndodhin namaz e sevisejdja nuk mund t'i plotësej ato. Fjala vjen, nëse një njëri hin në namaz dhe masi ka thonë Allahu Akbar dhe nuk e ka lezu elhamin hiq, ka fillu me njere me lezu surën, ky njëri nuk ka namaz, ky duhet me përtri namazin e ti. Mirë po, nëse një njeri fjala vjen, kalon mongu diçka në namaz, prej atyre gjërave që nuk e prishin namazin, ose ka shtu diçka në namaz, atëherë ky duhet me bëhë sevisejde. Kur bëhët sevisejdja dhe si bëhët sevisejdja nëse kalon diçka mongu në namaz? Fjala vjen, një njeri ka fillu me e falë namazin dhe është e falë farzin e namazit sabahit. Në reqatin e dytë, mas e ka knu Elhamdulillahi Rabbil Alemin, ka shku në ruqu pa e knu surën, kë njëri është i obliguar para se me jap selam, me shku dy herën sejde, përshkak se e kalon surën e namazit mongu dhe kjo e kompenzon. Ose, fjala vjen, një njëri ka haru me e bo një sejde, në ulljen e fundit, fjala vjen është të e fal akshomin, në reqatin e tretë, para se me e ka bo sejdën e parë, ka haru me bo sejdën e dytë dhe ka fillu me e knu e tehijatin edhe salavatin. Kjo e kalon një sejdën mongu, kjo duhet me bo dy herë se vi sejdën, para se me jep, selam. Dhe në thotë regulli thotë, nëse lën mongu, diçka namaz, e cila munges nuk e prish namazin, se vi sejdja e kompenzon atë gabim duke i bo dy sejdën para selamit. Nëse shton diçka namaz, fjala vjen, jetu e falë namazin i jacis. Namazin i jacis i ka 4 reqate, ti ki falë 5 reqate. Ti ke me bo se visejden, masi tjep selam duke dhon, duke bo sejde dy herë. Besaj dhe shpresaj që kam qenë i qartë, vëllahu a'lem. Dhe jemi në minutat e fundit, pra gjithsejt edhe 3 minuta kemi kohë dhe hapsirë. Assalamu alaikum, thot desha të përshëndes hoqën e ndëruar Enes Gogën dhe gjithë stafin tuaj të radiopindimi dhe dëgjuhësit e saj. Pyetja ime është thot se mua shpesh herë më ndodhë kur jam në namaz, më kajnë fëmijët e me dhe thot unë edhe fali namazin edhe me një dorë e përkundi fëmijën. Thot është më mirë me lanë namazin apo me vazhduhe, selamu alaikum pajtesa. Jo, më mirë është me vazhdu namazin dhe lejohën gjërat e tila, ka ndodhë që pejgamberi a.s. në namaz e ka bartë një fëmijë që një ka qenë foshnje
dhe gjërat e tila për nanat e reja që kanë fëmi, lejohen veprimet dhe levizit e tila në namaz atëherë kur është e nevojshme. Assalamu alaikum, Hasibja, thot i përshëndes dhe pyetja ime është, a është e lejuar për një musliman të martohet me një krishtere? Nuk lejohet muslimana, po, mashku, muslimani lejohet mu martu me një krishtere, nërsa muslimania, femër, nuk lejohet mu martu me një krishtere. Allahu të baraka wa ta'ala në surën Bekare thot, më mirë është me e marë një rëbresh muslimane, se sa një, një krishtere. Në esencë lejohet, mirë po më mirë është me marë nusën muslimane për arsysë se ajo ka me ti eduku fëmijët e tu, ajo është nana e fëmijëve të tu, ajo është zonje e shtëpisë, me to ki me nda jetën, buri dhe gruja, nëse janë konstruktiv, ndihmojnë njëni tjetrin në punë të mira dhe në devotshmëri, e nëse gruja jote është e pa fe, është pa besimtare, atëre sigurisht se ka me kontribu direkt apo indirekt në zbehjen e imanit, në përkushtimin tënd përballë fesë, pastaj mund të lindin edhe probleme në edukimin e fëmijëve, në përcaktimin e perspektivës dhe ardhmërisë së fëmijëve, që të mos him dhe të bëjmë eksperimente, do ta zgjedhësh një muslimane që ka me bollok walhamdulillah. Dhe pyetja tjetër që është e parafundit për sot, thotë selam aleikum Lina nga Gjermania, pyetja ime është, a është haram me u martu me një kushëri pra të familjes së afërt. Aleikum selam. Pyetja është e përgjithshme, në esencë lejohet me u martu me ata kushëri që Allahu ka lejuar me u martu. Nëse ata janë prej atij brezi që s'lejohet me u martu, nuk lejohet. Më mirë kishte me qenë pyetja më specifike dhe më konkrete, ndoshta herave tjera do të ketë rastin, do të kenë rastin ozëllar tjetër. Dhe hoç pyetja fundit për sot, pra është të selam aleikum. A është të hose a lejohet me a kontrolu burit telefonin e mailin nëse dyshon në të nëse po të trathan? Është problem shumë i madh nëse krijohet një raport i tillë mes burit dhe gruas. La haula wala quwata illa billah. Çfarë raporti është mes burit dhe gruas kur buri nuk i beson gruas ose gruaja nuk i beson burit? Kjo qenka nuk po flas për pytsin apo pytsen, po flasim për gjësi. Kjo lidhje martësore qenka buz greminës, qenka në kriz të madhe. Çfarë do të thotë kur burri e humb besimin pe i gruas dhe ana sjell tas? Në esencë këto janë veprime që nuk janë të pëlqyera, nuk janë të preferuara. Ne duhet të ndërtojmë besim të ndërsjellët, respekt të ndërsjellët mes burrit dhe gruas. Nuk duhet të mbështetemi në paragjykime, në dyshime të pabazuara që kryesisht vijnë dhe burojnë nga xhelozia e tepruar, nga xhelozia e pabazuar. Mirë po në raste që ka dyshime serioze, atëherë sigurisht se duhet të miren të gjitha masat e të ndihmohet buri ose gruja që të mos bim në gjërat e ndaluara. Wallahu ta'ala alam, shpresojmë që kjo emision të cilën e kemi realizu me Naimin dhe vllahun ton Granitin dhe gjithë tjerë që janë pjesë e këtij emisioni dhe juve dëgjues të nderuar, kudo qofshit, inshallah kjo do të jetë një vepër e jona e mirë që do të na bëj dobi inshallah taala nesër në takimin ton me Allahun. Aty ku ja kam qëllu është prej mirësive të Allahut dhe begativet e tij, aty ku kam gabu është prej cytive të shejtanit të mallkuar dhe prej mangësive të mia. Allahu na fal të gjithë neve. Wa subhanak Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah shpërbleft hoxhën nderuar për fjalët e tua të ëmbla, inshallah do të takojmë edhe herave tjera. Të nderuar dëgjues, kjo është e tëra përgatitur për këtë emision. Në shpejtë sundaj të kënaqur deri takimet tona të ardhshme. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.